Dhe do e mbys i zilia, sa bina i femre mirë që të lidhet me bardhën, a dhe mishë këndë një që vetë. A po knashë është te? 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 Po, po. Ja sa ti vina i kurosë po e thet boju. Ja sa ti vina e kurosë. E ka ne. Po shihet. E ka ne se po shihet se çish po i vlen sa njerëz e vart me të çaj. Se çka kena na se na vogla. Nuk është ajo. A e vogla. A na vogla ka na vogla. Nuk është ajo. Po ka ka na vogla. E di më sa atë para xhikutë me kse me vogla. Po normal. Po s'mhan. Normal. Po normal. Nuk mhan mu. Po ku të çoj ty ai? Po ku të çoj ty ai? Po ti ka nevojë për femër 2 metra. Ti drejti më ka në kuçi është shumë më pas. Për këtë jam unë përpara. Ti drejt me para xhikutit. Bardhi. Zoti e ka thënë çfarë. Sa vina një bukuroshe 2 metra. Po ti je në një të të bëj pomje. Jo, jo, mos i vërtet, jo. Ja, vetëm si le sa ti vërtet. Emrin tëm kur të jon këtu kur sjon prazan, jo ti Valentin po skosh hiç. Jo, jo, ne po flasim lojën e tyre. O jam banor, do flas çfarë duhet, ndaloti. Edhe ti ke fol për mua. Së dalin klipe që ke fol, e pra kur ke fol, tyr ke fol. Unë i duhet thash e them, vdes për atë. Edhe unë duhet. E po jo zoti. Edhe unë kshu strategji si pyeta. Ti mos tregon aty femër 2 metra. Po jo, pra ajo tani po përdor gjithë aty viktimizo ty, viktimizor unë. Po ti e ke pranuar që viktimizor, tash ka. Po unë e kam pranuar. Po na futi edhe mua, futi edhe mua. O, s'ka nevojë për as femër 2 metra as 1 metër. Po pra po. Ka fshtesh ku kjo pa. Ma futi dhe mua, erdhi duke qam gjese, pastaj bëri daljen. Edhe më intereson e shkon tjetër se se di të mazi të shkon se më intereson e qas femër të gata të shkon të hiç. Po po. E mirë apo e keqe? E gata apo e shkon? E trash apo e holl? Po po po. E vjetër apo e re? Kur ta kuptoni ju si po viktimizohet? Po hesh po viktimizohet. Po. Po viktimizohet. Po ju përdor për interesat e vetë. Viktimizohet kush doje? Për interesat e vetë. Kush doje, s'më intereson se. Unë jam këtu i vetëm, pa kërkon hiçin. Bravo. Kaq. Tregoj se gënjen mendje. Jo, gjithë apo ja tregoj. Bravo. Kom tash mërzinë. Bravo. Florenti. Çi dol edhe kaq. Ah, bravo. Ju të kemi vetë. O bardh, ai tha kjo çtoi në hin, as i tha Florenti mos tash ti kepe me një fes. Po, po. A ke çto kur i tha? Po ka edhe më ai shuaj shuna ton. A ke çto? Ai Florenti do bëj tifo jashtë për mua. Ai Florenti do bëj tifo jashtë më donte. Më donte në finale. Sa kjo po thot si kum thon? E tha Andrea. Ka edhe ka edhe të shitë ai. Në finale do Valentino sa në finale. Unë s'kam nevojë me xhit. I ka punë të vetë, i ka gajnet e veta. Do vi prap, do vi prap. Po, do vi jo. Do vi, do vi. Jo më se do vi jo. Po ja tash po. Edhe mos ka ik fare se është loj. Po, më loj është. Tu është Florenti. Florenti ktheu. Ktheu mos merr mendje në hijen. Po tash se iku i thot Florent ktheu dhe nuk ka dorë. Kjo ka e bën. Po ju e përdorë. Na e përdorë. Po ti më e përdorë. Hajde babo babo sa herë kaloj ja un ti e përdorë. Unë e përdorë. Sa ka përdorë? Ti e përdorë ti. Se ti që ki çaf me ngu muzik. Po pra un kam çep. Edhe kjo ko çaf me këndu. Hajde babo babo. Po pra. Po. Vazhdo, vazhdo jepi. Vazhdoj edhe vazhdoj. Vazhdoj se kam problem ti tregohat e vetën tënde se ju. Edhe tregoj se. Ja lidhje këtu mosha. Ja lidhje këtu mosha. Aktu e na lojtore. Ja tash me mosha. Shko me kike. Ja tash me mosha. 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 Ja tash me Qeshë që se vetën ta të tregon se s'po ndodhë. Së të të që e tregon vetën ta. Po i e të tani me. Kjo arë për poshë e kohë është me kejtë. Hajde, hajde. Batë kushti akë të fure. Shkretë atë një që s'po të fure një metrë. Lëtë, të ndi që të shojë një metrë. Unë vetëm më keni lartësuar. Po, po, të kemi lartësuar. Do të shikon. Ma gjë më kena ujë këtu. Po vetëm tu i keni ul. Në primer do të shihni gjithë. Se kemi ul hesh. Reagimet e njerëzve. I shohim pra. Fjalë tjetër vishë shohim, shohim pra, shohim pra. Ne shohim pra, ju ki bekoj të pra. Çfarë pret nga juve? Ti bëj zgjerë. Ti erdhën gjithë çaje te krahët e mi në darkë pas them thej se s'du me të. Ruaj pa ik pe primet. Ti le të shoh tani. Merru me ai tjetër. Bëj futje ndaj tjetrit. Njëherë ma hedh mus, ma hedh mëtis, me mua mikes bësh mëti me atë që bëra di. S'ki nevojë ti më na thit në vehin, a e tu me të tjetrën. Kaf shumë na enti e fantoz. Fol, fol, fol ne sa fol, se po tregon veten tënde para gjithë shqiptarëve. Po tregu veten e drejtë, ç'është ashtu ka hiena. Hajt hiena. Skojen. Ta shpjegon bardhë se ç'ka hiena. Do ta shikoj kur të dalë sa të duash ti. Ne shohim hienat. Po pra po, siç më sulmove mua. Peuj. E di unë se sa e do ti.
Sam këto për me deshtë për kam. Ti e di unë që i do shumë njërë. Respekt, ne e përëm unë këtë ngrian krasi fmi, në qavën këra e pasaj më darkë në the x se nuk të duhet gjë. Thësh po kjo të shpati. Në majtë se kuptu, dhe dhe unë se shërë përse, e go përdoj qame nuk e shërë mo. Unë nuk kuptu në shkretë aty, e po si do qashti, prisës kemi të mua fonë. Po se akur dhe të këfaj të shojme.